Eurodeputeti Hollandes të Isre u të nduke folur për situatën në Kosovë pasulmi terrorist në veri tha së është e qartë se cila palë po e destabilizon situatën duke kërkuar nga bëjeja që të ndëshkoj Serbinë. Pavarësish kritikave të shumëta për muajtë të, të tërë nga ana e parlamentit, sankcione janë vendosur vetëm dhe Kosovës dhe jonë dhe agresorit, shkakut kërësor të destabilizimi dhe provokimeve që kemi par prej kosh, deklaru i reuten i cili gjithashtu ishte i qartë në kërkesën e ti, duke thënë se bashkim Evropian duhet të ndëshkoj Serbin. Unioni Evropian duhet të braktisë politikën katastrofale të pajtimit me Vucic sepse nuk funksionon. Sa erë Vucic është këthyrë nga Bruxelli në Beograd dhe me krenari ka të reguar se nuk ka firmo surgjë, komisioneri Varheli ka shkuar në der me 600 milion euro. Kjo duhet të marrë fundë, deklarojërë u deputeti olandez. Prej utenë është me rëndësirë i këthimi në të rrezë në dialogut, por vetëm pasi të jenë ndalur provokimet. Zdo gjë që ndodhi jo vetëm gjatë javës e shkuar, por edhe në muajt pas marveshës orit, hy në listën e gjatë të provokimeve. Duhet kryuar atmosfera e dur që palë të ullin në një të rrujes dhe të punojnë për normalizimin, në në vizor dhe kritikojë dhe mardhënje në afert me Serbiz dhe Rusis. Si pas tita kimi i vuqish me ambasadorin rus në Beograd vetëm një dit pasulmi të Banskës, është të reguë se presidenti Serb nuk e merë seriosisht bashkimin evropian.